Mirëmbrëma shikues të dashur, po japim lajmet. Sonte në orën 22:30 po fillon emisioni Pak pa thën natën e mirë. Ha, sa mirë e kom nisë. Pra emisionin ton Pak pa thën natën e mirë, po e filloj me mirëmbrëma, mirëmbrëma të dashur, miq, dashamir, shqiptar dashur, adë dashur, njerëzit që dojnë emisionin, njerëzit që këshyrin emisione. Ku e keni bleqit lule? A ka alaq si lule? Ma e veç e rasadin, a shkrythojnë që me mjellon e të shpia që me mdallin njëta lule. Si jeni? A jeni mirë? Si po kaloni? Emisionin ku me fillu, mu ka kujtu, jo, mu ka kujtu, në fakt po ma të rëgoj sot njoni një Barcolet, pa edhim ku po më dham, se unë e pekalzoj Barcoletën, po s'po ka kush me kesh. Kamermonat nuk po kesh, se di qysh veç po rinë në kamerë, që shtë dhe po janë të lë. Na një është, që shtë? Na një është në telefon, edhe të gjiru, edhe është në telefon. Unë pekallzoj Barcoletën edhe tani fund Barcoletës po duna me kesh vet. Po, nash, Barcoleta është e mirë, si do qoftën e po e tregoj. Me Gjakovar, shumë interesant, vëmendje. Hini Gjakovarin market edhe për thot, ko i kshi, nuk përdu me bo tash slengun e tyne, po foli unë qështu. Thot, mirë dita ko i kshi, a bërë një kese? A thot, po, bërë, falimderit, qysh falimderit? Falimderit për kese, qëfar falimderit mërë 10 cent? Qysh kesja 10 centa? Po dhe edhe kesja 10 cent. Që është bërë punë së hera parë që përni. Vla, lype kese, po, që e kesën 10 cent. Dhe të kur për blenë mushteria që për mush malë e sene për blenë, a për pagun kesën? Ja, kur blenë na i sen, normal që se pagun kesën, veq e pagun malën kesën e merë për pare. Po, a, ani që 10 cent, thët, ama një kese, veq shteman kese. Kjo po, që... Kjo po që ke Barcelete mirë. Qonja, shumë ke e furë. Opa! Hota në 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 në. Se pu më kapës shumë për qatë dekori. Për saksi u kapa. Po dhe, po të shumë që për ki tendencë më kapë që atje. Qëre bësfart, masi vish për kapësh. Masi po kapësh këto, edhe u lidhe pak me market, hajde ti regullojnë bile qëto t'i ndreqin që shto. Regullojnë, jo jeni vajza, jo duhet me ditë me regullu këto, jo na. Na e na burra të shpiz, na duhet me qitë temelin, na duhet... A pe blenë qëta apo t'a thej për pje? Jo pe blej, jo s'kom me hesap. Sa duhet? Sa ti kish, vla? Jo, me pas komplet. 20 euro. 20 euro? 20 euro. Jo, 5, 20, 20. 20 euro, 20 euro, që e moj? Që e vlo? 20 euro? Që e? Ama, këto? E, që e saksia tjetër sa është? Që këtë të pëlqej? Po, që e që? 5. 5 euro. Për ty, së kështu ma shtrejt është? Kështu ma shtrejt i kënjo. 5 euro, që më pas këtë që e moj? Pa, a ki kese? Dhe të sa? A, ja, kese nuk kënë aske. A, për shë që u gjellë në dhe të sa në kemi. Mos harëm me miktu që ato pare, mos u bë kështë u habita, pe këthej shpinën. Më pani se unë po shkoj, ja. Besfar të kom punë, me shpagma. Ja, s'ki punë. Hej, hej, paret, nale. A mi paret? A i ka nëllë kamira. A mi paret, paret. Besfar të. Paret, a mi se ku me ble harqë për shpe. Paret, e shpo blinë. A një amata ma i kuletën. He, a, kush jeti, mos me t'një. I pas ka edhe 20 më shefta, nështë ta se di një shpeqe i ki. Qo që e letër? Qëtu ka diqka, besfar të një më të dyshu që qëtu ka diqka. Ku? Qdo natë, si për njësim emisionin, po vim qëtu dyqysh, po pështetëm. Po për në tërheq? Po në tërheq, po s'kem ka shkoj më vla, kamerat nga kanë rëtu, më kem ka shkoj. Si magnet, për në vla kanë qëtu. Dere në orë 24, jemi bashk, kështu që... Ku e lash një kemik? Ku e lash një kemik? Kemikin po... Aj, gjeta kemikin. Unë po dalë pak jashtë. Tu, aj, ty i bënd këtë dalë. Ja, po shkaj, a? Po s'po shkam, po qëtë po trusë, qëtë me mu... Po trusë, po trusë, hajde. A po du të shatë? A te të regojë edhe një Barcelerë. Hajde. Po shpitinë. A mos keshi, mo. Kesh, po shzutin. Se që a ke kesh në fatë. Po shburin tënë që kesh. Qështë në detiran në zërë me kesh, më zëti. Shkoj njoni Po, sa e mirë, Barcelete. A sukria? Jo, më dhe sa pëllaj. Tha, qëfar, që është ndonë të, po, tha, po, ki të lifarë, ki, kse, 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 jasë. Po, tha, sa kushtën që kjo? Tha, cila, kjo, tha, kushtën 50 euro. 50 euro, po. E që kjo tjetra? A, tha, kjo kushtën 100. Pse, tha, kjo 50, kjo 100? O, tha, kjo ka garancion. Qëfar garancioni, tha, ko? Po tha mere, këtë që së qëllët, hadë mere tjetërën. Që kjo po që kjo Barcelete e mirë, apo jo? E ke e mirë, a ka pështuaj? Pse po më vunë në sikletë?
Pse ki qëllimin me gjithmonë me më sipër të tokë. Për çfarë punë më në besfort? Ça pa paguash për më zon ngushta? Po. Pa dhe më që më ndal fert rrej boksat myte? Nuk e shafa më besfort. Pse po duje? Ai rrezoi na durt. Hajde. Dilem çani, dilem boll për boll. Hajde. Je u shtyje ulun karik. Kujdes se po ulesh. Pret. Kamera? Apo shkon? Qëte. Më zga po më marrë dhe më dorën poshë. Talëshoj, hajtë më shpirtën e nërë. Talëshoj, më stani. Bëk shëpia bëzarë fërë. Po, hajtë, tani talëshoj, hajtë. Hajtë, shkojmë njët. O, lëshomore dorën. Oj, butalic, lëshomore dorën, lëshomore. Qa, e, lëshomore dorën, lëshomore dorën. A mujna me presit pjesë që marrë të i dorën? E prejme është kjo, e prejme është, më stani. Po, shumë më sfarë me na i kërë. Jo, si kalë dhe i kërë. Po, është zotin, që se qelë me kërë. Ja, është më stani, të kry me kërë. Valire, po. Më stani imbe, sfarë të mjapë që ato 20 euro dhe në regullin. Jo, 50, ja, vishë më se falë që të punë me kërë. A e sigurt. A e prejni që të pjesë ku marrë të i dorën, ju lutëm. A, ju lutëm. Besoj që po, në stanin. Zamra po më banë. Hajtë se bëjt marë. Nuk e bëjt marë. Nuk e bëjt marë. Me po gruja që po marë zënë ti mu dorën, thët ti mu të shpia po më mytu më rej boksa shkelma, tani e shë që kokna i ligë, tani e më rej, a beden, për që ta po ta. Ja, ja, hajtë në stanin se ka pa kërkësh. Fanë ndirët. A të shkojt, a shë besëfër të peshe që si... A shë pëdon me najt me musafera? Ja, mos më nani që është nëjë doktor, ta është që vjenë me asene që të kontrolan, është psikolog i lojt vetë. Sinqeresht e kam, vështë qëre kush është. Ja, ja. Që jo, jo, të aspeshe, a? Ja, së pëtë besu. Shikun së të dashur, apo dhe në menajt, apo dhe në medalj. Hajde të shasë, së pësim të të besu që është. Shikun së të dashur, është një ndër artistët më të mirë në... A ka e psikolog? Sa e poshtë të rërë. Për ti vetë ka psikolog? Êshtë një super artist. Êshtë një super djallë, një simpatik. Ta shkadale. Se kur pëthojnë a simpatik, gjithmonë e marim. Një simpatik, o, sa djallë i mirë. E marim kështë i vogël. O, sa i mirë, sa simpatik. Sa e keni ble. Po menaj, sa... Sa vjet i ka. Êshtë një artist i mrekullushëm. Êshtë një... Rap artist i lojt vetë që ndoshta nuk ja gjeni shoqin. Më stëmë tash me lypë në krejtë Shqiptarin. O, psikologu, o vla, ku është? O, psikologu është vetë, që kë, që jam të folë, për që të artist? Për psikologin e të folë, a për artistin, s'po të këpër? Po, mërë artist kjo është, po psikologjin e ka të kry me djali, me gradë është psikolog. Po t'i kallë zë, o vla, që është edhe psikolog edhe artistin, kështë janë dë. A dhe konsultau pak me to, se po t'u t'esh natën, kish keldi kon t'i ngritat... Kusht kallëzoj që po t'u t'na natën? Leti t'ash... Kusht kallëzoj që po t'u t'na natën? Kusht kallëzoj që po t'u t'na natën? Atëri musafirin në shtatë një marë ma mirë zonë. Ha, zonja dhe zëtri, po vije për sëri, me neve në studio, që po vjen bim bim a Nagasaki Hiroshima! Oh, yeah, yeah! Ura, gji, come on! Come on, plak! Si e? Mirë që si unë bu për psikolog në atë fakultet. Ajo është Florja Mirë që të më kallë. A e ke ndëgjua ato që thonë krejt ka nevoj për një psikolog, e psikologu ka nevoj për dy psikolog. E mirë, e vërtet kjo, kur të këshur, sidomos në reportin e fakultetit filozofik të na. Kom dashtë me shku më bu psikolog, po kom shtu pa u bu për psikolog. A ke pështu pa u bu për psikolog? A jemi si shëqërina krejtë lazëm për psikolog? Kisha thonë që po, po mos me përzi psikiatrin me psikolog. Ta është psikiatri, është doktor? Krejtë kena nevoj për këshila. Detyre një psikologët është, jo me t'kallëzu qa me bo se qa mos me bo. Po përmes atyne qa i thu te, me reflektu, ti me gjithë zgjidhjen për vetës tone. Bim, bim, a? Dhe me thonë atë dytina për psikolog? Bem, tash njerëzit e din që unë të kom edhe shëk, përveç që jemi kolegë, unë të kom edhe shëk, po më interesën ku i ki bodyguardat, ku i ki qep. Si mora se kolegja. Si mora se po tute kolegja. Se më vënë si kleto, Bimi, po pse o zemra këshu, të thash nga prapa skena të... S'kish mujt me nejtë ratë. A nuk përin, a nuk pëse kur i thu, u li që atë tërës atë, a nuk rena? Po të ne, nështë ta... Kur i kshe ula, nuk lina ta, kur i thu, ullo rej që të trës, më stani zonin... Gjdo është më orë një orë maherët, me... Një orë maherët, mu adaptu? Mu ambientu? Me këshyrë këtë një marje, po... Mu ambientu me rethin? Po... A...
Apo mund është me najtë patate? Që besforti është të tut me folë, që tash? Po, vishë kur të njim qaj kur janë diqyush. Ha? Qysha po mund me najtë patate? Kove të fundit, prit, qërë qa për du me thonë. Kove të fundit, fjallët që po silën, se na jena veni vogël. Fjallët që po silën, që po na rrethojnë, që po na vinë të veshi, po thonë që ke vendosë, dikush ka thonë që po dënë mu hek prej muzikës, mos me u marrë me muzikë, me u marrë vish me qenë. A mos e ki nërmen mu bo veterinar? Gojt e liga, kanë thonë. Qfar pyte kja? Pe muzikës nuk besoj që hek nëse është qashtje shpirtnore e jam, ja. Kështë që nuk besoj që ndodhë. As nuk ka qështje moshe, as kur dëhet se në qafë se nuk muj me bo muzikën vetë, muj me bo për dikën tjetër. Si qashtu që jam mra pa kamerave për shumë artist të njoftën. E Ben, qka kështë e bon nëse tuk ish... Jo tuk ish afru mundësia, po ishe shantazhu, ose ishe në një farë mënyre pa tjetër e kështë e pas, me zgjidh. Zgjidh a zgjidh, thot. Mes qeve ose muzikës? Qenve ose muzikës? O, e kja zingjirin qanit. As njerë s'mu ka bo një pytje e tjil, as njerë nuk m'ka ra me menu një gjithë të tjil. Duhet t'a elaboroj këtë gjë, inderuar. O, do t'a elaboroj. Dim. Qent nuk i kësha lonë, po as muzikën se kësha lonë. Për qëfar arsye? Po, 12 vjetë e kom rritë, si pike parë. Njonin, 7 tjetërin, edhe është lumëturia e djallit në shpe, përveç. Me e që e ma të, është i kesht në stop përshka këtyne. E Gega, djali, a është shumë i lidhën me qenë? Po, djali nuk e nje vetën pa qenë. Së mundët? Nuk e nje, se din që është pa qenë. është i lidhën shumë. Ma shumë se te? Nashta? A u bota është ma shumë se te, a u lidhë ma shumë se te? Nuk muj me po ato, se aj pikur e monë me në vetën, i monë me në dhe qenë. Në në qenë t'i ko marë me 28 vjetë. 28 vjeqarë t'i e bo me dhe, 12 vjetë që ta... A i bo një izi 12, ta? E blu? 7. Blu i bo një 7. Qysh beqojnë ata me zveti? Super, knote. Qysh ka qenë në fillim kure ke marrë blun? Izi i saj ka pas 7, ta? Izi i ka pas... Qështo, vjenë, qështo? 5. Qysh e ka pranu blun? Se ka pranu. E, ka gjelëzu? Jo, se izi është qenë lufte. Ta është kur kom do është me marrë qenë, Një e ka marrë për me provu vetën a jonë, për me marrë për gjithësi, për me rritë një shpirt gjallë, se kom pas qef me më që u zoti fmi, e dojsh a me ditë a jonë për me majtë një shpirt gjallë, a e marrë në qafë. A dim pëllin qafë se e marrë në qafë, e marrë në qafë një qenë. Izën e ka marrë prej njerëzve që kanë rritë qenë lufte, izë është qenë i luftës, gjaku i tina rritë veç për luftë, krejti duran qenë njëse duran. E a mirët me luft? E kom pru, jo. A e shtenë më përla me qenë tjetë? Jo, po që ato kom dosh me bo edhe diqka mirë për qenë edhe diqka mirë për vete. E kom dzerë prej venit ku e kish pas jetër në stop me lufta. E kërja kom pru blunë në shpe, 3 ditë dosh me i nejtë një kryse. U të të qepe kapa? Jo, që u të të qepe kapa, po nuk dojsha me u njësa ne, se janë një, sytë janë një. E shikimi nuk e ka pas bash... Mirë se ardhës, mikëpritës. Se ka pas mikëpritës? Ja, 3 ditë, mas 3 ditë në kryjë ka flejtë. Sa shpejta, përse paramenohë nësi njerës, a këshim mujtë me pranu, dikon me na prunë dhomë, për hajrë të koftë, me toki me jetu tash, përsa këshim mujtë me u... Që dalimi, një pi dalimeve që kena me kofsh, kofsha nuk ka sens të kohës. Nuk e din që është dje, nuk e din që është nesër. Kujtime t'i ka kujtime, po kohë nuk e din. Për që ata që po thu t'i shpejt, 3 dita për neve, po për ta me kohë që është njerët t'ja matin qenit, janë minimum 3 javë. Minimum 3 javë? Minimum. Se një ditë i oni është 7 ditë qenit. Një ditë i oni është 7 ditë qenit? Sa vjetë qenit i ka besfort, i që të kapsh? Pa besfort, sa më është një pasë të qenit? A përshet që kam banë, a përshet që ka hjeke? Po e hjeshon këtu, në thuj A ullim edhe vazhdoj me pytjet që i kemi. Te ndrojmë pak situatën. Te relaksojmë pak të uën. Bim që? Se une e thirit bim që për hirë të kohës jetë gjatsis
shoqnicë që e kena pas, shumë mati bashkë, e ti bo do pyti e kështo. Emisionin të, e kom pa që e ke fillu, sezona par u kry, apo? Ke pas shumë talenta, talenta që besa une për vetën time, jom qudit që ka pas... A kanë qenë, jo, s'kanë qenë veç Prishtinës. A po më tregon pak për sezonën e parë të emisionit, tani të kalojmë. A u kry sezona parë? Po, i ka 2 muaj që u kry. Po? 14 epizode e në konë në total. Edhe djemët, kvaliteti i djemëve, nuk o konë i pritë, në aspime e i tilë. Ka pas shumë konkurus, për 1300 e-maila i kom marë. Wow. Pi aty ne i kom zgedhë short list 30 diçka, pi short listës i kom zgjedh 15, dy s'kan mujt më ardhë, mas e i kom gjithë edhe një, edhe jom bëtë gjithsej 14, ki pas djem të ri të pejës, të ferizajit, njerës që të tri që jetojnë Gjermanin, Zvicër, ki pas të Gjilanit, Mitrovicës, Prishtinës, paraqitja jo... Shqipnis... Bimqe, paraqitja e tyne, parateje, si ti, si një profesionist, si një profesionist që je, paraqitja e tyne, a u kon pak, a kanë qenë pak me zveti kështu, si me fri, kur kanë orë, apo kanë qenë të shlirë? E kom shumë pytje mire, kom menu edhe këto, e për mos me u kon të ngurt, në emisionën para prakisht jam pa me ta që mu njoftu me mu si personaj. Me u liru. Se ata më njohin veç që jam bazum në ato që e flas për mes muzikës. E, me u familiarizu, le të themi, i kom thirë studio, kena nejt, kena bo laf, kena bo muzikë, kena folë për muzikë, ja u kom këshyrë tekste. A ju ke ndimu të në reshta diçka? Jo, jo, shbo të laf, ja. Ja. Nuk ka dorë tonë aty? Kur që heqë. Krejt është e tyne? Krejt, se që aty është originaliteti të një artist, është ajo që lypët për tina, se në qëfë se originaliteti vjen për shpirtit, arti është një copë e shpirtit e shkrimi në vepër, kështu që në qëfë se ti Picasso, unë po vi po të animoj pak, atërës është... Ja, sa se... Ti peden? Se ti peden, ti peden. Besfurt që ka bo shumë marak me knu, a ja thatë kë rëpturav? Se po ka fërt... Munët këna i baljatë. Për baljatë, Besfurt, kom thonë Besfurt. Baladist. Pre cila kesh më kone balat? Besfurt baladisti. Pre që është një shumë... Pre ta tham një balat. Qe, tash, shumë po marak me kënu. Kur për mi jërës i erdi fundi, dhe më njëzi filon të goj, më budhe një herë faqën më dhe gëtë natë kur zdo të haroj, e më vje mirë që ma besove, këtë gjë ka shmerën dësi. He ke t'i kush për rrime me sportin? Me hekëm për shti kjeret. Qush kesh? A është që kjo balad? Mon të themi. Ka balad, a? Bim që, qush janë, a kena këngëtarëna? Po. Po, për që kena këngëtarë për dim, se kena... A kena publik, tu i për që ata so shumë janë. A kemi këngëtarë? Po. Kishë me thonë? Po. Kështu me... Diri cilit nivel? Po tash më varët qa... Për qëfar zhëndri për lypë? Pa i... Së po ti, për qëfar zhëndri kishë me thonë ti? Unë kisha me thonë që këngëtar talentum kena për këtë fushave. Ndash pop, ndash rock, ndash rap, ndash... si experimental music, ndaq, qa do që është, unë me qa kom një, ka. E, kush pe artistave ja huq mas shumë ti? Kush ja ka huq që i ka hi kësaj punës, që për një më është, dula pet kë, ose kjo me knu, si pas të e? Si jam fërta dhuru si televizorit, edhe në qofës është dikush që ja huq, s'besoj që e ngaj. Po kështu nuk është dikur që po mbjen mend qëtash. Po t'ka ranë mend, t'ka ranë syne, ka dikur që delin televizor, nuk është veç ty edhe mu platere të e këshyrë televizor. O, dull këm e këmu. E ki edhe te? Po, është... Halo ma shumë që është e natyres tone. është një... Që e gjeti? është një, po, aj nuk ka dojnë televizor kur. Ato kështu ka stile, enkas.
Enkas. Kom hi me lyp. Është jashtëzakonshëm, është fenomen i vërtet, është prototip, është i veçant, është i stokut. Kush? MC Pimi. MC Pimi? Ku i kajt është? Oj! A është i stokalia? Qashtë është? Tërë që se jahuq, jahuq me ketë është off-beat, është pa takt, komplet. Pun? A artista më falë, artista tonë, që dalin televizor, as njoni nuk jahuq se ketë minimum, ketë janë në takt edhe në tonë. A i dimbim që une deri vonë kom menu që a i MC Pimi është një djallë shumë super i talentum në zhandrin e humorit. Une kom menu që... Kështë me qëllim pe bana? Po, kom menu që Kastile që thojnë, sincerisht kom menu që është një super djallë i talentum humoriz që e bon, që mendon ju që une qështu po menu e qiknohet. Shëve mirë shkjo, super shkjo, jasë më ka shkun me. Mu që shtu më ka shku nërmen. Sigur ajo qika që delë kur dik në këse talent show, e qik në dubi dubi dabu. Ajo në Bulgari. Në Bulgari, ajo ka qenë humoriste, aktore. E qa po thu, o dalë me bo që ashtu me qëllema? Une sinqeri, jo, në fillem, kure kom dëgju për herë të parë, kom menu që ashtu o të ja bo. Kom menu që është super i talentu më humoriste dhe dalë të knaj. Që po vi në televizor vetë sa erdha, një letër e mura, e kam edhe një kemik, që të një gotë uj, nështë ta pak pahun e pido uj. A kish pizën? Ha? Dhe shfar, a e kalle? Kush a e kalle? Po ti a kalle me mshymë, se unë e hëmë mëse kalle. A e kallim! A e kallim! E kallim! A e nezim! E nezim! Që edhe një i hoqë për shemë? Po këtë jashtë. Ha? Po që edhe një, që e përmenet ti? Ajo është një perlë. Ajo është diqka që e kom, mos thamë që e kom ma shumë, po një 10-15 e kom dëgjë. Kjo humorist pa hire. A ti nuk i ka shku menja që mërët me bo qatë humorin që dhe me... Humorist pa hire. Pe, po, ajo seriosisht, e trajton seriosisht këngën. Bimi, qka të pengon mas shumë ti të rap, ose të rap artist, mas pari të rap. Qka të pengon mas shumë ti të rap artistat shqiptarë? Të shumë për ty në mungesa originalitetit, një. Se disa prej tyne që kanë ghostwriters. Ghostwriters, për ata që janë të kështë muzike, din që ashtë, ata që si janë, ghostwriters është njëriu që nuk shifet, po që i shkruun tekstet një reperi. Reperi është reper për që poezin e flet në ritëm. Rë, e pë, shqip, ritëm e poezi. Ritëm e poezi? E poezi. Shqip, rap, rap anglisht rë apë, rhythm and poetry, se e kom një dikon prej, mësë mja përmenë emnin. Më lo bash përmenë. Revolution anti-police. A je mëre mirë? Pse, thoj, unë e kom një disa erë, ta, a qëndron kja? Jo, kjo qëndron periuda. Periuda kora, në atë ko, kur është, po... Tash, me këshyr, me historik të rapit, zyrtarisht është në 1973-ën. Si vjetë jënë bo 50 vjetë të kulturës i popit të muzikës. Kush ka qenë prej të parë, Valdi, a i denë bërë? Kool Moe Dee. Kool Moe Dee? Kool Moe Dee, DJ Jazzy Jeff, Afrika Bambata, e plët të grupe tjera që nuk njihën sëtë. Po ata jënë konë si njerë që të... Për herë të parëja ka njësë me një... me një nej në mahal, a block party o thirë, posteri ose flyeri i parë, i diçkafit, i qasaj nejës ku ka lindë repi, është e bo me një block party, me një shpitë të dikojna, o konë DJ-i, a DJ-izmi edhe skreqat, se DJ-i në hip-hop i ka skreqat, ajo ka njësë këtë pahiri. Se atër ka ngu me gramofona, e është storja DJ Funk Master Flex, o konë të ngu jazz, blues, s'ka pas hip-hop atere, i ka bërtit nona pi katit poshtë. E kë, tu marrë mu që e ka livrit ato e ka bëk maun. Krejt rasisht. Mu që pa i ka të tuk, edhe ka linë. Maseja ka njës me që ato, tash, kanë marrë DJ me lëshu muzik, edhe në mesin e tëne ka hi dikur si me
hype man thirrët sot. Dikush me i majt njerës gjall. Po jo të thonë hajde ma gjall, hajde ma gjall. Po e ka marrë mikrofonin Burem, edhe une nuk, ka njës ka fol. Une nuk pëdu me të ndërprej, po pëdu me të tërhek vërejtjen, që mos t'jemi shumë serios e mos po e merë ka jetë tjetër emisioni. Emisioni jo ka për qëllim humoreskën, satirën, pse jo groteskën. Unë jam person serios i ndërruar. Unë jam mund... Kalzëm ti mund, qërë që ka pëdu me të pyjtë? Qërë që ka pëdu me të pyjtë? Hajde, va. Qunë komë? Boss! Aden, unë e mendoj, a mendon ti që rap artistat, rapirat, u luqë aty ku pëtëm? Mendoj... Mendoj, hajtë ditën e mirë. Rap artist, rapirat, a du të me qenë edhe gangstera vlo? A pa tjetër... A du të me qenë pa tjetër gangstera rapirat? Apo jo, veç e ka talentin, është rapar brrrr, shumë i mirë dhe ditën e mirë, shkën të shpia. Në qofë se jeton pluma, fol pluma, për ndryshe, fol pluma. Prrrr. Mësë janë e na. Kjo keni ritëm. Mësë janë e na, s'ka gangstera reperat e na. Nuk ka të na. Nuk ka, po reperat kanë në shëqni gangstera. Që ata jarujnë shpinën këtina. Tash, janë dosta, se ti që shki dosta gangstera, unë kom dosta gangstera, po ata strepovatin, ata raportiratin. Apo kuptan? A kiti dosta që raportiratin? Masa nina, ta shpirtin të lakin. Po... A të ka ndodhë me ta i shuplak dikush edhe me thirë të më jabu raportirat edhe hajte i apja një 2-3 pluma konve? Jo, se për shpulla mytët njëri, vlo. Për shpulla nuk mytët njëri. E baks? Për baks po, ha? Bim, a të ndodhë mi kap njerëzve për fjale kështu të bjenë men një ide që jëmë të full diçka anë që tash edhe ti e bën një rim për të bëtash? E kom pas ma herët. A ki pas? E kom pas ma herët, e kom pas një farë. Një farë faze, gjithë shka me gjithë shka këmë rimu. Po qëtash nuk... Se qëtash jëmë për te i rimave. Qëtash kur menoj, mas pari menoj për mbajtje, substancë ndëruar. Mos të letëzate, këtoj e musafirëm ki. Lejat letër. E atë më refalat të dhe. Po kështë jo mu, po e këmë pas një periud super të gotë. Gjithë shka më ka lidh me rima. E këmë lidh vetë kështë, po jo mu. E ki lidh kështë... Pa me nuhesh. Po e kom pas freestylin ma t'gatë, 14 minuta freestyle, i që zumë është. 14 minuta lama, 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 ej! E pëse se kom dëgju në ta? Po se ka publiku? Jo, jo, po, mu pëse s'ma kalqu. Po pëse ki lypë? Po ku ku mujtë me ditën e përmen, burem? Po ta është me menu? Mëse kiti një freestyle 14 minuta? E 22 sekunda? E 22 sekunda? E ta është masi, aja është për mu, që ta është me ngu, aja është gishtat e komës kështë më bënë, e zë Po, a se... Po, është 2002. Se për më tregu se Valiria nuk pedim për që the. Se une shumë herë i kom një kong të bimit, hala pa dalë, a është ashtu? Se une më bërë njësë në i nashëqnu shumë. Apo frie shekit dhe... Edhe shumë herë në studio, shumë herë në studio bimi... Bimi premierën une kom dëgju, mësë të më dë njerë kam pas në dajet. Mësë të thujtë, jo që ka ndryshu bimi, diqka veç më gjithmonë. Mi ka lëshu premierën e kom dëgju edhe kom pojtë. Bim, ti e pas ke marrë në qafësit në bësfurtin, për t'kallëzit qëtë. Ja, nuk kem autori unë, jas. Ja, kjo më kapët për premjere, ti e pas ke marrë në qafë. Kjo të menu që den... Cila është konga maj keqe ever Shqipe? Ue. Naj kongë që, a bëden, t'kujtojt që qush mërë e kam bo këtë kongë, qush e kënoj, edhe që këndot, alo? A ko? Kube i ki gjithë të pytje o vlo? Po mbinë men që tash, a the mos lezën letër qka ka, tash po qka po mbinë men, po ti bëj. Kong t'keshe. Hajde, hajde. Shprast, i, s'kam, s'po mbinë men. Mun, ndokë një, po nuk pëthëm se se dhja e kom atë të drejtë. E cina është konga maj mirë? Shqipe, ever. Shqip edhe ever, s'ka besfart. Ka pilat që më pëlqenë, për shembol, për shembol... Afrim robotja? Një api, tash, jës, po hina mesanet mija, sa për ashtos... Po jo, afrim robotja, është një perri. Po, veqë, tash edhe kongët, qa është e mire, vlerësoj ndryshe. Po, kisha mujtë për shembol me cëllën dush kongët, vaqës zelës, të mua rem qenës, Folim për kongët mira.
A për kong, për rap, për kong arktuse, për kong pop, nuk kisha mujt me zgjedh matë mirën Shqip ever. Shqip Bim, ever. A po bëni pare prej muzikës? Vena. Vena, po, vena të borda, vena të kuqe, a qështë? Po, për s'kishim mujt me rnu mus me bo. Po, po ka pare të mirë, apo menoj, a pa qare duni me qelë edhe një diçka dhe një biznis tjetër, nëj boteka, nëj furë, bukës, a? Biznisin e qelë se i ki bo paret. Dhe më thonë, kur ti bën paret prej muzikës, e qelë biznisin? Po. A ki nërmën ti me qelë nëj biznis tjetër? Edhe pak. Qfar biznisit do me qelë? Ja, se kam kështu. A, s'ka premier për biznis. Sekret. E, mërë e bështu ato. Pak rëndë si ka. Kur të qelit, ka lëzaj, vjen në premier. Në premier, e? A përshat në biznes në ka premier, o bështë? I përshëtër tje, për ka lëzaj. Përshëtër. Në Pepina ka pak uja? Peni o, ma se keni. Në bashkë me të natu ja qita ty në jo ata neve. Qarime kemo, që edhe këto premierën e një dhe më përshat. Bro, që ke keri. E një valo në ma përbën një premier bimit. Bim, kështë ma i furti? Afrim robotit. Qasë në rrisë? Unë do të pe korendë? Ja. Në rrisë. Për qasë në rrisë? Këri ka bo qakë në rrisë, 18 vjetë shpis tina ka ndalë pi shpis. Qakë në rrisë e ka pi qeshë më neksa. Edhe kjo e mirë. E fort është, ma e fort e. Ma e fort amë botë. Bem, cila është pagesa ma e vogël që e ke marë? Që e ke pranu? Me muzikë? Po, jo me pitbulla me shti më përlasë, ti pitbulla me shti më përlasë. Cila është puna e dytë që e ke bo? Që është puna e dytë? Po që të gjithë shka... Po ja, kom njës me 16-17 vjeqë, kamarjerë se ke qiptarë. Si krejt na. Ma stepi 17-ve me muzikë, kom punu për këthysën këfarë, ma bëjshin... A din qa punën, të isha kuzove, baj fjallë. Që ishbe ban fjallë, po falë kë, falë ja ti, na ja u baj fjallë. Kom punu në Big Shirts në i zgjedhjeve, apo i thejë në regullat, ligjet, kupi qesin, posterat, ose të thejë në mik. E ma se në apet me muzikë. A ben në ndërko tanat pages, ama e vogël, s'po di me thonë me marka atërë, s'po e madhe se me eurë, se atërë kom 500 marka rogën e këna pas. U, 5.000 eurë sëtë. He. A kështu, s'po di kështu veç në najsen simbolike, që a ben që s'kom dashtë, kom thonë ma para ta bëjë. Se s'kom qef me ma ullë qmimin as kur gjo, për një pak rëndësi ka një person që e kom të dashtën, edin që, ta bëj kështu se vetë për kom qef, jo se qef diçka simbolike. Bim, cila është sani maj qëdetëshëm që e ke bo njetë? Maj qëdetëshëm? Që edhe vetë qëditësh? Wow, që thu që shumë karonë me më bo që të sanë, ose që të ka ndodhë pa hiri? Sani ma i qëdetëshëm. Ledzo be qatë jo vlo? Ledzo i pytje pjati. Desa të bjen me në ty përgjigja, për të bëjnë një pytje a ka ndodhë, në herë në i kolegë mësë me të pagu për kongën që e ke bo. Po. Qa po thubre kush më, e? Ka ndodhë dhe... Ku, i e kalëzëm kush është qaj? Smoj me kalëzun. Se kë është me... Se tash punën që e bëj kër shkruj tekst për dikan, pages ma e madhe për mu është me ndalë emni aty. Se sa mi marë pare. E është një super kongë. Këtë shqiptaria e ka një. Po nuk kam qef me përmena se amin në artistit a se amin në kongë. Kalëzaj. Cila kongë është? Në premier. Kur të thoi në natën e mirë. Të kalëzaj. Thu në vish një varkë të kongë. Vesh titullin. Tur që ta bëjnë shtot. Vesh titullin e kongë. Jo, ka dash. Zbot la fore e mirë o konë. Fore e mirë o konë. Se e kam pas kongën për 3 ditë. A dhe në duhet me e kryu që të kongë për 3 ditë është... Shpejt. Po, ja kom bo po në regullë e ki 3 fishën e qmimin. A pëdën 3 ditë, 3 fishë. Po, emnin, që kontratën, në nëshkru ma autorsin, që autori kësoj kongë e mëne, se tekst shkru se është autori kongës. E pse repartistat e kanë ndryshu, jo modifiku, po e kanë ndryshu, po harojnë që duhet vetë me shkru kongë, vetë me bo, vetë repura... Së po foli për repartistë. Po foli o zhanër tjetër i muzikës, e qesë kontratën, nuk ma nënshkru në adin nuk... Adin jo, s'ka nevoj se adin ma se natë kena thyrë, natë a epëm kontratën. Në gjysë të kongës, që e paret, mas ne kua kontrata jo, po se
e ka shkru edhe dikush tjetër e na po dojna mi marrë një dy reshta e ata janë konflikt me këta e mos me qitë emën një këmbo vla qysh do në mos me qitë emën të autorit ka e njës edhe mruvet rruva ditën e mirë me cilin prej artistëve nuk kisha bashkëpunu me cilin nuk kisha bashkëpunu cilin ose cilin me cilin ose cilin po ashtu kështon me pak artista kam bashkëpunime, kështu që bëj kong, që kam bëj kong duet, me cilën artist nuk kisha bashkëpunu. Jo, ma kështu bashkë s'kisha bashkëpunu me të heq. Për shembol, me Luana Vjollë që. Pse? Pos. Qam lidh mu. Oj, mos... Burim Zeza dhe Luana Vjollca, vla. Moskine sanë puna e Getit, diçka? Getin, jara, me kam pej fminis. Pi zvoglimit. Pi zvoglimit. E qka me ndonë për Getu Arselimin edhe për Unikatilin? Për Getin, Geti është aj person që e ka bo rap muzikën me ushit. Do me thonë qëto koncerte, qëto neja, me ushit, me pas profit, është për njerëzve të parë që e ka forcirat qëto. A si hip-hop muzika që është ka nën genre, gangster rap, love songs, asekse, Unikatili është gangster rapi i vetëm shqiptar. Maj mirë. I vetëmi. A i vetëmi? I vetëmi. Nuk ka tjetër. Ja. MC Kresha? Qa me ndonë? Nuk me ndojë. Nuk me ndojë që? Hizi që asë paka? Nitro! Nuk me ndonë? Reperi mirë është. Reperi mirë është. Dhet jenë reperat mirë. Ato s'ka diskutim, po unë s'menaj. Hizi s'mo menana? Qish bëbim? Ma ti s'menaj. Hajtë me në veç parë, diçka dhe thuna nëjse. Qa me tonë, cilo pytja? Po cilë ndonë? Qa me ndonë? Po qa me ndonë? Reperat mirë janë, që të du? Për muziken që e bojnë? Reperat mirë janë, muziken e mire kanë. Vë qika, s'më në maga? Nuk diskutohet. Ta shonë nuk... Për... Si persona nuk... Jo... Po si rap artista, top janë. Primat mirëve. Me ndaj. Hajt ditën e mirë. Hajde pëbujna një lujtë. E tha dikush aty në vesh me vete vete, ha? Hajde pëbujna lujen qka dim, qka zdim. Gëni është tra maj madhe që e ke thonë për me dollë për një situatë. Së rajune. Si rajnë të bordë, asë të bordë e që? Fëse masena... Ku me rajtë, ki kapit bullat? Pse me rajtë? Që rajtë? Kësko... E qka nuk din familjartë për ty? Këti din. Gjëtë me letra qedi në konë. Veç që nuk... Një pisaneve se kanë ditë deri sa u marrë veshë. Po, do me thonë, kejti din, s'kom shef kur gjo. Heshë kështë dhe heshë, këtë qatë do që vetajnë vesh, kejti din. A ke vjetë në herë nëjësa? Po, duks, qëkolatë, pantotë, në Amerikë. Kështë dhe? Duksin në ndugojë o konë, edhe ka pasë, atin që i kanë ato të alarmave, e ka pasë të hektë. Oke, e dhe sa qërë këmë, të lashë. Ta pas kanë vjetë, ta pas kanë vjetë, ata dhe me thonë. Kur ka ndodhë kja? 2001-ish. 2001-ën. Edhe qokolatë ke vjetë? Po që si bombonet, si fore. Kena pas vjetë dhe... Po, zëtë para luftë, që amë vjetë, zëtë... A përshë se kishëm këllaj. Shishe gjamit të birave dhe të Coca-Cola edhe kena shitë. Po, atër o konë koha me i rujtë shishe, me shku me i ndru. Atër e nga konë Gjermanina, së në Gjermani halo shiten shishët, atër e nga konë Gjermani. A din që kjo është fiksa e që thojnë, për para o konë ma mirë, që pse e nga nga mrapsht, për para o konë ma mirë, për para. Për para, për para, prapa. Me sa kolik nuk fulbim? Me sa? I kem krejt ka 2-3 që s'fulim, po. Ka 2-3, që është të zime e qënë një 5 minimum. 5? Gjo, 7. Nuk folë. Ja. Me kam për shambull vish një. Puma një amër. Për i thët jo. A i përmena ma? Po. Qëta kënë përën që i folë ma? Qëta të katër të ta? Po, pestit. A të pestit? Kresha dhe festimja. Pse? Pak rëndësi ka.
Nuk janë sanet e mia personale, nuk i hap dot. Në para ekraneve i dashur. Në homo. E cili është këngëtari ose këngëtaria më problematik me bashkëpunu me ta? Problematik nuk ka. Tash në qofë se cilësohet problematik se lyp ma shumë. Si që duhet, a? Jo, që lyp ma shumë, se tash mu ma e punën. Po. E tash ne prezentoj me diçka, ajo zakonisht janë ajo. Tash artistet që gjithmonë kanë lyp ekstra që unë e vlerësoj ato, që së është për mu problem, se unë kom qef për me shkru një faqe tekst, që i bjen fund një faqe, unë i shkruj 13. Era, Enca, që kanë lyp shtu shumë që lypen shumë që e vlerësoj, janë qëto dyja që kom bimë meni. Era? Era edhe Enca, po. A kanë më këthy e nara? Më këthy në muzikë. E ku tjetër? Si grupi përbashkët, që është kemi qenë? Se besoj. A ki qef? Qef kësha pas me e bo edhe një album. E gjeli, na? Dyshe? Jo, një album me bo, ta është e gjelis dyshe, treshe. Në të shka ke tjetër, s'ka dyshe mu, e gjeli o 2003. Êshtë e kosë pordhës. Po, nëse kështë me bo album, të njejtë. Jo, të njejtë, jo. Jo, albumin që të e këshim bo edhe një album. Kësha pas qëtë me bo një album. A kërë i bjenë mu bo dyshe. Jo, dyshe, bo të një album tjetër. Tjetër. Një album tjetër. Po. Mirë, me enarat. Po. Kështë e pas qëtë me bo. Po. Bim, a ta ka ngull në i kolegë në tiken mas shpinës? I kom nërsytamin, bile. Jo, bre. Se kanë ditë që jëmë kërë. Ka harru që jëmë kërë. Qyshmëre? No. Du të më thuje. A të dhim t'i dhim? Nuk thë nuk folje e më na jo. A e konë mrapa ullën ti? Mrapa e më konë, kërë. Mrapa i shtrim kështë. A, okej. Qoftë. Eve që kom që cigare e Gjermanisë, lo. E kur e ka folë një lafë, që së dasht me folë, s'po du me e kalë zukejt, ve që më që e kom që në retrovizarë. E kur t'pa? S'bardhë, ata. Shëqërë që e kom pa. Edhe që? E ja kom bo, more t'i hej nërsy temin, po mas shpine, ja, ecëm, po kry, shkëm ma dhejt natë, njerë dinak, ma mërzi. Valojnë bre, Bim. Edhe rëncat. Bim, këke i hje këto vla. S'ko lidhje. Këtë s'ko lidhje. Bim, a bëm që e të bën njëri. Edhe një pytje me të bo. Po, e të bë kesh. Që pi keshët, ku mos me kesh. Kësë pytja me kesh. A kështë kënu ndasëm? I di fjallë përse më shkanë zoni. Nuk të shkanë zoni. Kështët, a i kështë paramendu në herë vetën. Oj, lulie. A, ja. Korë. Pse? A të kështë kesh me vetën? Së më shkanë zoni, kërë e këmë po vetën e përndarës ma i pitë qarkë. Mu ka kesh qatë të e palje mu edhe të kënu. Ajë, zëtë për në herë. E dëmë bile. Po, unë e dëmë bile. Unë e dëmë, na e dim. Dëmë. Qëtar dësfurë dhe ka një furë, është në shë? Në kaloj një kohë shumë e mirë, falenderoj shumë sa u bora. A përshë, ata që e ka një furë të mirë? Shkojnë ura, shkojnë qatë punë e ka. Në kena me folë, me bëmë abet, ura e ka për detyrë. Se ka për detyrë, ajo veç hetë. Falenderit shumë që ishe prezent, se e din që ma ki bësh një kafe, se minimum që një java dhe ditë si nga po, apo? Edhe një premierë. Edhe një premier. Sezonit dytash. Mës më ka për fjallet. Eta është sezonit dyt emisionit. Sezonin e dyt. Reprezent dyshe o të u bo. Për kejtë ata që shojnë qëto që ja omer menja që janë talenta. Në Instagram temi në shëni shpalljen është e-maili që janë i demon. Javën e partë të torit. Mas javës të parë. Kryet. Ok, dhe me thonë ti bon thirje krejt rep artistave që janë të interesum. Që ja omer menja që kanë talent. Që kanë lafë. Që kanë fjallë, ritëm e poezi. Fjalla është fuqi. Me muzikën nësot dhe trepit pja hupin fuqin fjallës edhe pometët ritëm. Për që ata kallët klabi se muzikë maritmike, se qëtar që ka, s'ka pas kur. Po, repi si rep tradicional, së një thu, po si gjeniz është fjalla. E cila lëviz, sepse i popi nuk është kulturë, po është lëvizje. Pra, shumë për këto fjallë, për këto fjallë pikante që ishin aq briljante që i kërëma dhe,
Bime, të falenderoj shumë që ishe prezent. Kisha pas qafë mi pas edhe qenë, po Valeria nuk pranoj se ta nuk vi. Nderi që ke prezent, kisha pas qafë mi pas qenë. Po qysh nuk vi une me bo rima, po rima ti ma bona salvina, ku dina, ku dalim, të tina, të tina. Bravo, me shumë. Ja, shkova. Ok, na të përshëndetim, falenderit shumë që ishe prezent. Nuk për thëm ata që e thojnë krejt. Cili është mesajë juaj? A, kjo mytë. Ajo ka qenë shëqyrë që është dukë, shëqyrë që se kom një mos. Jini vetvetja. O, jini vetvetja. Po, sepse dikush tjetër është dikush tjetër. Ndjehu i lirë të jesh vetvetja. Ndjehu i lirë të jesh vetvetja. Faleminderit që ishe prezent, na të prezentojmë me prezent. Me reprezent. Me emisionin tonë. Reprezent, apo? Pra, ne po vazhdojmë me një blok marketingu për të rikthyer me mysafirët e radhës. Faleminderit Bini. Shikus të dashur, pas këtyre minutave shumë relaksuse, komike, disa momente dhe satirike që na i dha Bim Bima, që përshëndesim shumë, shokun tim, kolegun tim, pra që ishte një kuqir në emisionin ton, ai iku, radhën e kanë dy musafir të tjerë. Ata janë sportista, po nuk është që largohen prej komunitetis, kësha me thonë, po prej, se dhe sporti është... Dhe sporti është një farë talenti më vete që është edhe artë. E kini po, artë është edhe nuk kur nuk komujt me zbulu edhe me definu shahi a është sport apo është artë. Dhe qysh ullësh me nosh, me lu shah, mëra me lu këto, a me lu është një farë artë me zveti, ta një hinë ka sporti. Po kur të këqërë ta nëse buksi o sport edhe shahi o sport, ta është pedi. I kam dy vlazën mirën me sport, qëfar sporti, po njoni me boks, tjetëri me shah. Come on. Nekse. E, kështu, mësafir të radhës që të dy janë sportist, po që të dy kanë lënë gjurmë të fela në sportin shqiptar. Me neve, sonte është trajner i futbolit, pra është Robert Gjeraj dhe analisti sportit, një super analist, Muhammed Dragusha. Kam knaqësin. Mirë mama, mirë se keni ardhë. Mirë mama. Mirë mama. Po ju referohem me Dragush, pasi që ne jemi edhe kolegë, edhe shokë shumë të mirë. Dragush, mirë se ke ardhë, urdhë në të lutëm. Robert, si e? A e mirë? Urdhëra. Si jeni? Mirë shumë. A jeni mirë? Mirë, falemderit. Si po ndjeni? Mirë shumë. Televizioni duka gjeni gjithmonë sjellë komoditet, sjellë hapsim për më relaksu, mësafer. A jeni të relaksuar? Kena nevojna për këse emisione, besoj që në analiza do të me qenë shumë thëkt, shumë, do më thonë, të përqëndrun, të përkushtun në analiza, e kërë në thënë në këse emisione, kem shumë qef, se kem fitojnë pak relax, knoqë me juve, sidomos me artista, si kurio që jene, me të vërtet më zeskomprit më ardhë, shtë që falimderit për ftesën, me kënaqësi kom ardhë. Knaqësia është e jona, po unë e kërkoj falje, po ne duhet mi u këthy humorit se emisioni jonë ka për qëllim për humorin. Kur dëni me lonë topin e vla? Kur të në lena e njëve. Dragush, se për të referohem si Dragush, ke bë do vjetë. Më topi, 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 deri kur do më nga më mas topi, topa. Do vjetë edhe do si vjetë. Do par vjetë. Po... Unë për vetën nuk po mëj me lonë. E kom lonë futbolin profesionist, do më thonë, dikun mushën 34 vjeqë, sot i kom 25, po që 11 vjetë që dhejtë jam e shkulltimin të futbolit, që jam aktiv, do më thonë, shkullt që transmitoj të generatat e reja, edhe plus jam aktiv shumë lojën e futbolit me veteran të futbolit Kosovës, në për termine që se të voglat futbolit vogël, shë që nuk panon asë njerë, deri sot mëj që shto është mirë, kurs mëj mas ne dje që ju të dek Dragusha. Dhe me thonë, si pas fjallëve që të topi po të njekë ty? Edhe për njekë, edhe për njekë. Pa, që o tjeta vish me topo vla? Mala bëllë problem. Ha? Në e që më tjese jetës vish me topo. Sa është mosha caktume, deri sa vjetë lunë njeri futbol? Lunë deri sot mundët. Deri sot mundët? Deri sot mundët. Deri sot e shtyn? Deri sot e shtyn. Deri sot e rrëdhullën. Deri sot e rrëdhullën, ha?
Kjo përgjigje e mirë. Po, a ju ka ikë diçka një si pasojë e futbollit? A të ka ndodhë me ti ikë naj punë me vlerë, naj punë që kishe pas përfitime pe asaj, po puna futbollit ka ikë? Për juve. Po, hajtë fillo, Robert, se fulloni pak më... Hajde, Robert! Më ka ikë shkolla. Kush? Shkolla më ka ikë. E kom lënë shkollën për me një futbollin. Se na i na ka një gjenerat që kena kopë luftën pak edhe e kena mëri 16-17 vjetë mas luftës edhe tash u konë momente a me vazhdu shkollën. Unë e kom kryu shkollën e mjekësis edhe u desh me shku në fakultet. Edhe kur dole në ekipin e parë si futbolist, unë kom menu që mas luftës na kena me lujt direkt në Evropë, kena me lujt për ekipet noja edhe tash ma mi për njeki futbolin dhe shpejlo shkollën se nështë ta shkoj për para. Edhe përfundova në Kosovë dhe në fund karierës. Me një fjallë pas ke rajt vetëm, me një fjallë pas ke rajt vetëm, me një fjallë pas ke rajt vetëm, më kanë rajt mu, se kur dolem në terenit mira, në kushte matë mira, thani pështut jo generata ju, se keni me lujt në Evropë. Edhe unë me njova qohë për një veç ashtu. Po që është kanë rajtë, ku i ke pasë sytë, vlo? Po se kumë ditë nëzë, se kumë ditë që do të mi presu disa kriterë, më për në UEFA, në FIFA, nuk u bëjke. Që së deshe t'ja, se ke marë para prakisht me këshurë me qitë. Marë në une veç kërë e ku pa terenin e gjellë për t'ashtu kruj puna në hecë. Kërë e ke pa? Veç terenin e gjellë për t'fushën. E api u do këtë në shpe, a keni, a është loj deformimit profesional kur heni, kur të qeni dirën të pi i shpisa, a ju do këtë si i gjellë për si fushë e futbolin? Si fushë, jes teki si top, do këtë e merim shonë bim. A keni topa në shpej gjatë kohës kërë këshën e televizor me lujtë të petak, po. Të petak? Po, qështë jo? Dragush? Saj, përket pyjtjes të anë, mas pare, unë nuk këm posë asë një drejtim tjetër përveç futbolit. Qështë moshën 5 vjeqë, 3 më halë më ka njoftë. Si talent, letari mirë, edhe më këshën pas rajt pak se më kanë kalzu drejt. Unë të menu që ke që apëthojnë ata që ashtu është, përse shkojnë. A që ke menu që ma shumë e ki zonin me këtu? Po, ma shumë, se isha si afri muqici. A që aty të edhe afrimi që aty jeni, ja? Që aty jemi, ha, ha. Për këpëton që kjo, ha, ha, që ka është. Po, po, ha, ha. Ta më thonë që ajo, ha, ha. Jo në shtyme. Singat. Pak si të rrugë, ha? Qa që ofër? Po, a kësh mujtë për shambull me të zavendcu afrimi ty në lojtë futbolit? Po, po, një afrimi nuk ta po. Për që kështë mujtë ti me zavendcu afrimi, a kësh mujtë afrimi ty? E di qka mas miri me bashkëpunu edhe në futbol edhe në atje kështë mbu duetit mira. Këtu të ndem, atje duet edhe të dojnë perfekt. O, për shambull Roberti ty, apo, o Roberti gjuje të kënë, o dragushti mos kritiko. Po, vëlla, bo shumë super e shumë. Po, Afrimi u kanë lëtari mirë, ka lujtë për lapë e futbol. Afrimi ka lujtë futbola? Ka lujtë Afrimi. Se pas në këtë informatë. Êshtë sportist, aman. Ka qenë edhe tani klub Prishtinës si nën kretorit, do më dhe ka dhoni kontribut edhe aty. Pendrojna, me njësëjti. Po, e unë në këmë lu me Afrimi, këmë nejtë një dy vjetë me Afrimi. Si më qumë në gjesë, Afrimi më ka thirë, jena taku, kena lujtë termen gati qdo 2-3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 -
u ndon pak, për ndryshe afrimi ka qenë sportist të njëtën. Unë e mora si jam, pasi kam edhe shok edhe e di që së minohet, po këthena të pytja, edhe po du më të përgjigj, se unë në 7 vjeç këm fillu futbol, edhe s'ju këm do asë një herë më, edhe ndoshta kjo është qaj defekti jonë që nas kina tentu me këqyrë diçka tjetër, e kina jetu, qësh kina jetu. Sët jetojmë për futbolit, jo jetojmë, po diçka është luks për neve, qka jetojmë tashta, për kohën tonë për flasin. Unë jëmë pagu këtë Gjamir, e din gjithë futboldarësit, në lojën e futbolit. Sa e pagu? Po, shambull që për marrë, si shambull para sa viteve, dikon 20 viteve, këmë fitu një shpi. Ma ka ndërtu klubi futbolit Drenica, ka qenë presidenti klubit Bekim Jashari, i familjes Jashari heroike, edhe ma kanë marru një shpi, dikon gati 30.000 euro shpia. Në atë ku i kanë marrë 3.000, 5.000, në ashtë hajde 10.000 dikush. Dhe më thoni ku marrën në atë ku, po edhe jo është pak ndalim me tash. Tash 30.000 me një lojtarë në ashtë nërë mesatarë. A po, a? Po, ko 70-80.000 që i marrën vetë. Kështë që kjo tash... Sa i merë Roberti? Roberti tash si trener është. Tash jem trener, po... Edhe kjo është trener. E... Të kalumen, une jo, shpi s'ku marrë, se me pas marrë shpi, i shkon super, po... E, qka ke marrë, cila ka qenë dhurata maj mirë që ke marrë, që Dragusha ke shumë më dës, ta një shpi, ta ma kanë marrë. Sot një shpi i bënd 200.000 euro, nuk janë 20-30.000 euro, a?
Ti e ka ndrejt vesh me blogën, është ta. Tani e ka ndrejt vet. Po, ju mor vesh se po të tregoj drejtën. Kur ju mor vesh ta sopore tha, ne kemi ashori shumë i thjesht, tha sopore bën shtëpia, tha un po ti e pore, thash ju s'du pore. Po ma shtëpi. Thash se pore, tha lo pa i qush shtëpi, thash po i harxhiti. Thash bluka cuni ho. Çe çështë. Ti harxhit o vlla pa i qush shtëpi. O ja gjithë çau burr Maraklion e mtesha, mu vesh, me dal mu shtet i isha i ri, edhe normal që ju shkosh ato pore. Viza po. Viza. Du me pyet Robertin, Robert se Dragusha u bë shumë modest, me të parën dulte ojka, mas pari ta fri muqiqi. Pa e njës kështu katalog, në direkt. Ka përcej. A ki edhe ti në i që si shoku, që është që si superstar, që edhe ti lumë futbol, ajo është këngëtar. Unë ta marrë në i shpi, ta bli në i banes. E jo, unë e shokin matë mirë që e kom është pëllic. Pëllic? Po, që u kon me mu me një ko, ajo pëllic edhe që qërë zotit tash ata për në zbordin fëtyrën, po kështu... A e ki kët... si loj sigurimi, a... Si sigurimi, po. Në pak në kalume, kër kena pas të lojë që pak më lujtë futbol, e kom pas si sigurimi, se u kon problem një ko me lujtë, si më safirë kër ke lujtë në Kosovë. Kena pas shumë probleme, në fillim. Ka pas të lojë, a? Kër nuk kënë transmitu lojtë, e kër nuk kena njofë njoni me tjetërin shumë, si më safir me fitu u kondesht me orën shpime i lidhën me fasha, me i bom gjak, se s'ki mujtë të vidu qa shpime. Kukeja, ken lufta, a ken lufta, ken me lufut bëllë. Kukeshku me lufut më safir, i ki përshëndet shpiz, nuk dit a shio, ku me lufut shio. So, herët karo me lu mumjen që ashtu më ardhë. Mum karo shpesh që ashtu më ardhë. Dhe në fund karierës që ashtu jëmë konë. Dhe në fund karierës? Po, dhe në fund karierës. Po, shtë në desh jetë rëshina? Jumë qa, jumë thymë, me ma kanë shu. Së të me dhojmë me tre me bokse, po të kanë rejlë në fushë të lujtë ashpër. Të lujtë ashpër, a kanë dohtë më u lëndu në ere fuqishëm? Po, po, kanë dohtë shumë. Cila është lëndimi maj fortë? Ma shumë jumë lëndu se jumë ka një shnosh. Lëndimi maj fortë, si më konë 3 ditë, s'kom ditë ku jam. 3 ditë? Po, s'kom ditë, kom hinë fushë me vedije të hëptë edhe kom thonë sasajna. Ndoj i kom vetë shok të mi sasajna, me kajnë atë lujtë. Dhe ta kanë po që më ka këtë centrala dhe më ka një kvillohes. Direkt në spital. E ke pas që të policin që para lajmërove? Ajo kon të i bo ato. Procedurë, ala për me i bo. Të bo skleka ku ka. Që ajo kon e dimi marronë dhe krajnë kërë kom thyrë. Krajnë e ke qitë prej venit, ha? Krajnë, po, e kom një plak që to. E ruj për siguri e kom. Cila është golla ma e kotë që e ke shenu në karierë? Që të vjenë marrë dhe ty pahiri që e ke prej këto, vinë up që o hi gol? Gol ma të kotë, nuk ka që këmdojnë e gol të kotë, po ma katastrofë që këmdojnë është një gol, se unë e kur s'këmdojnë gol me kryjë. Pse zdena... Jo zdi, po s'këm pasë... A tërshën topi se i qenë? Edhe gjatësi nuk e këm pasë. Me shku me dhonë gol me kry, po shkova që lova aty, më prejke topi mu në kry, një gol u gëzova, dhe shë qërë edhe ashtë gol. Gola ma pali dhe o që jam, me kry që e këmë dhonë. Të më dhonë, topi ka rrëk mu, se këmë rrëkun e topin. Unë e këmë prit tjetë shka me bom, ka rrëk topi mu, hi një gol u gëzova, dhe shë edhe ashtë një gol me kry, edhe fitum. Dragush, mos me nëshë i kom i ikë pytjes, njëtën pytje kom e ta po dhe ty. Cila është golla ma palidhje që e ke dhe? Dragush, a kom ma shumë golla se ka lytë në fazën për para. Por që ato dhe pëpës, ku është ashti kë e qenë referatin, në ka të gjatë, ku me ditë sa golla palidhje ka dhe? Një loj kom dhonë një trek edhe dy gollat e para i dha shumë mira. Njënën e dha është dikon për një 25 metra godita fort edhe hi një gollë shumë e mirë. E dyta ishte një goditje e lirë, në atë kohë Ronaldini e dha për funi murit. Të kujtohet sigurisht për funi murit që për herë të parë. Tani u bo ajo sistemi që u shtrike t'i kosh për nga rrë. Ta shë është kjo vonë, është kjo për në atë kohë e bëjke kur këtëseshin murin alt, ajtë topin që ështini për fundi, edhe provova dhënë, edhe mu mdull mirë, edhe edhash gollë. E tani golla në tretë kër edhash, u palidhje edhe vetë zdita mu gëzu se veç e prej ka topin, shke ki topi, tuk tuk, ata u ndeshin nër me veti, sigur adin mi kop dikush edhe mi mshu kështu njoni tjetërit, shke ki topi, tak, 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 kërë kun po u hi topin gollë. Pa shqa ka bëhet. Hajde. Vazhdani, vazhdani, ose golla palidhje pas një apë. Jo, seriozisht, se kështu, jo, nuk shoj, vishë. Kështu në ngume dhe mendje dhe me thonë, qysh, vë, laja, gullën palidhje. Na po folim për një palidhje, se kur që njësë në lidhje. Unë të kapë në për fjallë, se e ke japë gullën palidhje. Unë e dhujë që të të prita. Po, qka s'hina në dire që ta? Vesh një, Musara, se kjo për në vetë për gullat palidhje cilat kënë. Kur në vetë me lidhje, që atëherë u duf me hiti. Unë të pyta për gullën palidhje, kur e ka japë, të e lidhje me Ronaldinho. Po e lidhje, po e gullat dy duko me Ronaldinho. Gullat tret është kje që hini, veç e kum prejk topin, qysh hin është edhe një tjub, ajo gullë shumë është interesant, qysh hin gullat tyk, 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 veç kur është topin gullë.
Dhe më bashkë shumë interesant, pa lidhje. Po, po na ka dhënë pa lidhje që e ke. Qysh edhe? 16 metër, a di çka është 16 metër? Po, mora, qysh nuk e di. Ta çon futbollin. E kum prej këtë opin pak, dy veti, një rrugë ndër me veti, ka i të tupi. I ka dalë një tjetër lojtar, e ka prej rrugën, s'ka mujtë me godi tupin, por tjeri se priti, edhe tash, a peden tash, se ta pedi, pe spedi, a ke apti sa to e pa ka e pa i tjetëri? Jo, unë e dhëmja, mu më kanë gjegu, unë e ti të kanë gjegu. Por e ti ke morë ti? Unë i morë, po, po. Ti e pas ke morë, por e lo, ka ku ke zilë. Qatë për mi, kënë posë ka një bostan se cilë me vetin shpejnë në morë. E me kina posë për mi janë a pak në atë ku, po unë e thash me gjithë ku, unë në me, na që i në kohë në emë në Robirti është ko gjë një emë një madhi futbolit, edhe në pashtë njëjtë, edhe kështë që na jena pak ma nështa edhe vetë më prezentim me the, që jem pak ma të veçantë edhe normal që i kina fitu. Po jo si kur kuën tash, tash fituin shumë mirë, kam premia me arrit Evropën, ti morin dhe 20.000 euro veç për Evropë, me morë pjesë. Tani kanë me morë një cikl me kopë, i morën edhe 10.000 tjera, që shamu balkoni me hinë grupe i kam pas dhe 20.000 euro. Një lojtarë shumë që ka bu marveshje para prake. Maraklin pare, po të kalë dhe ishë për pare dhe të fulli. A po shqitë dhe në lojtë e në? Ja, po si o shqitë kërë asë në herë që shqitë që ke pyti kështë. Kur të në nuk ka pas shqitë blemi e tëve si manovra? Në kanë qënë kanë në gjështu se nuk ka shantë. Më s'ko fjalla e dalë. Ja, ja. Ja, dikush ka shit loj, po është... E pëse për kësirë Robertin, kur po kërë që të dikush ka shit loj? Dhe është për mdoke të të shëtë. Pësa për që s'kom flokë, a? Po dhe? Për dhe me qëllëm se kemi jelë flokë ti. Tu të ne pa më bërë, rejnë dhe lejnë. Që do se atje me flokë, plus me mjekër, je për ble mjekërën, në në që të qëtë. Unë të dhe është ti s'folin, po a që ta që s'folin, a që ta që s'folin. Kështë ka folin për pare vete që ta. Dhe me thonë pivjen që Dragusha po shetë lojë, se kjo po folin për pare. A ke shit? Nuk besa që edhe s'këna pos mundësit e nga me shit lojë, se nga s'këna pos kur pare. A s'ka pos pare kush më nga i blejë? Nga këna lujtë bëllë në të reshtë më shumë. Po s'ka pos pare me shit, as me blejë. A s'ka pos ta pare kush më nga i blejë? A ju ka bërtit juve treneri ose a ju ka shpëllata që shme thonë kështë? Jo. Shkelm, kështu të hi, jo, me nga bërtit shumë nga kam bërtit, nashta ma shumë se në kuën tash, po nashta edhe kena meritu me nga bërtit. Amo jo, musëm ka ndodhë më maji dikush, asë në gjëratat e di një herë, s'po e përmendja, me në është një trener, tash veç është i ndirë, e di që më ka afru ofrë për më ka një rinë, ashtë edhe këmë lipo bursë, unë i të vogërë, s'këmë ditë. E o ta ka shu i grështë? Jo, e di që mi ka kopë zëlleft këtu, sigur shkullë, që është nëjë kapshë atë këtu, aty. Po qështë të më kujtohet? Qashtu, nëjë kapshë zëlleft, edhe mi ka kopë zëlleft njerë, edhe ka folke, e di që atë më ka folë fort. Dhe më ka përtit, më kanë shkyt dresin, kur do me lonë sportin, se kështu këtë gjani farë modeli. Ja ke një smehisi si modelizëm ka pak. Jo, modelizëm jo, asë njerë, po e ndjek i mudën vetë kështu, personalisht. Ku për ika e që për ndjek të? Ku për ik mudën? Qa të jo mudën për losin e më në mëjtë? Nër krevet. Jini mësu ju të e njek topin, mudën që atë rrën. Po, na, si të është diqka për me njek, na e njekëm. Nas në ollëm. Roberta, ki njetë mi mjellë flok të mjallë të i ka, po spirit. Po i ka qërë. Dish në këthefësha krytë bëthprop, kështu me mjekër, me se përndryshe... Për mas ki flok, ta? Jo, jo, me këthy krytë kështu, më morit mjekërën, se përndryshe flok nuk ka shansa me mjallë. Kë vendosë? Këm vendosë, edhe si mjalli kur. Edhe pse e këm posti një parloj për mija që kanë me mjallë flok nëse hinë në Super League, po nuk këm përnu, nuk du. Se une qështu vetë këm posti që e në më mëtë vjetë i ku me i këtë fljokët edhe si ku më rritë më, ta është edhe ka nëro. Robert, Dragushave që kena kuplu që mirët me modelizën, po ti që ka dhe me bu? Unë e me futbol, apet. Po së futbolit? Vishë në bovëshën e shkëmtar. Ku i pas ke gjithë do zanate pa pare o vlog, me në mërë mësim për shokit? Kjo futbol pas ka fitu, model fitën. Unë këm posë që këmë bo shumë mjekë, s'këm mujtë, e këm lonë. Këm posë që këmë bo këngtarë, se këm posë zonin. Komentatorë s'kom ditë. A dhe ti pas ke dhe qefe me... Dhe qefe që s'kom posë më cilë, s'kom posë më cilë jari. A dhe të që me futbol dhe të me shku denë, fund, tash me generata të reja të punu, so keq, mirë o. Mirë po thua. Mirë po shkanë. Mirë, mirë. Shë fitonë edhe kjo me s'po qilët. Po s'po kalëzën, që atë jem të e pritë, po s'po... Dragush, a kena lojtarë matë mirë se që ka
se që kena të prezentum në përbot, a kem drejtar më të mirë, po që nuk po kemi mundësimi i prezentum? Gjom, të na ka shumë talenta që jënë nardhje. Kur thëmë nardhje, jënë gjenerota treja, që besoj që kanë me avkalu këtyne që janë tash, që së shpytja që kja, pra së shpëmunduna me të ndërlidhë. Është jemi të punu me të vërtet një punë shumë atë mirë, infrastruktura është pak më e mirë. Në asë një herë mu krasu me Gjermaninë, Kroacinë me këtu, po po flasim gjithmonë ku në temë, ku ku mu shtruane, edhe ku shtrujnë fëmija sëtë, është Gjermani me Kosovë. Do më thonë kemi lojtarë të mirë? Kemi lojtarë të mirë edhe kanë më ardhë edhe akoma më atë mirë se është ka buhet një punë më e mirë. Që edhe Roberti është gjenerate e re për trener, unë jam gjenerate e re për trener, dhe më thonë, jo që këta të vjetërës kam punu, po tash ka ecë kuha, ka ecë interneti, ka ecë ushtrimet, dhe më thonë, ka përparu gjithë shka, edhe na jena tash soj kuha edhe po mundohë me shvizu, jo në menoj që tash gjenerate e reja që kanë më rritë, kanë me posë brëmë, kur thonë brëmë, pe kuptonë fjonën brëmë. Për pite. Për pite. Ka me posë talent. Talent ma shumë. Jemi të mblonë shumë anë, është vishë për futbolin të full. Hajde vlatë fullim ti, ma relax. Nesja. Qka të doni na jena të full? Nesja, nesja. Hajde të regom një cila është që shë të më këshirë Roberti dhe me ku jetë të doshtë me dati. Ku e shpa, ku e pëndohë. Pesha, pesha. Pashë, qëta është kanë mi dalë flukë, të sikletët. Hajtë Robert, këshirë, që mi dalë flukë. Që me që anesën. Që e ka që rrejlat, e, mërë dhe sëfarë. Për që të ja Roberti, që e ka që rrejlat. Me që me keni punë. Bënja, bënja kështë Robert, më stanilë. Që zonë e vedlat i kom trosha, e? Me që gjëstë në Apja bom pyten së është ka e prajë? Jo, pytja vlenë edhe për ty, mos marrë, apja bom pyten dhe me kryet e falë me Robertin të kthena të futbolli. Ja, ja, heç, cila është e famshmja më seksi? Ua, që e Roberti për se po mirë? Ja, ja, dhe te. Se? Qa ki te që së të gjithë? I martu mje më dhe. Ani dhe, po, për që i martu si e dek. Po shqiptare, huj. Shqiptare? Po shqiptare, kishim pasi. Adrullalim për shqiptare. Adrulla Dushi. Dragush? Po shë zëti ka shumë. Që që ani, ani njerë kështë s'po fuë, ani tash. Tu ka kush mjekra pak, Dragush? A kuq pa ka? Mjekra po. Edhe i mërë avesh, mos më kuq, po që apësh. S'po nga në vaja. Për mu, për momentin, edhe pse nuk jam fort fan si televizionit, përveç lojve të futbolit, po Lona Vjollë ca më pëlqen të i për. Kur e këshyri kështu, e ka njerë gru nuk e shë, po t'ka zë i kalë, në që anej nuk e shë, mas televizionit. Amo televizionit kom të mirë, e televizionit në këqyri, ju atë të Lona. A, ti ikin gjirat e mira, rezolucionit në kam të mirë, po. Ani e pas ka shien modeste. Po des, nuk e shumë modest, Dragush atë e vërë modest. A përshen nuk lak moj shumë, adin kam qef me konë mesatarë, gjatë mua. Ja, ja, edhe gruja s'pas ka arsye me të idhë, nuk asë, lutëm, ja, t'i këke shumë korekt. Ku me të idhë nuk atë? Njën e mamë të desë, nuk ka. Që kjo është i pari. Që një shpinë. Bile, po t'ka të zedrejt, kërë më konë ma e vogël, më kanë kalzu, kam posë me malonë emë në modest. Po, më kanë ndru Muhammed, kam e qatë i avnë, po se qash modest që jam, me modest emë në Muhammed. Shpenzimi me i madhë që e kini bo, Dragush, se Roberti, dhe më thonë, s'pas ka fitu pare, po ti që ke fitu pare? Kjo vespo, kur thënë ka të mu, ku pare, kjo e shokun ma të gusht pëlef, ti shokun ma të gusht Afrimu Qiqin, që li keni pare ma shumë tërqë? O, Afrimi, ko por, pi ko për veti, si ko për mu. O, kalëzëm të, po, ne vesh kur t'jenë zërë që shpenzimin më t'ma që e kemë. Shpinë, t'a vini panes, po, Afrimi. Shoku mirë në ditë të vështirë. Ta të gjemë, puna jam që kom bu punë edhe kontribut që kom dhonë, jo për Afrimin, se Afrimin që dojarë kem shok, po kena nejë dhe më dhonë shëshni. Pytja cilë është të më faqë? Që tri herë ta përserita, Allah, shpenzimi më i madhë. Prejtore Niva, po dytën s'pedi. Shpenzimi më i madhë, pa, se tri herë ta përserita. Ja, për shpenzime, nuk ka gjithë shumë. Shpenzimi më i madhë, për më njerë, e ki fjollin kështu për më njerë. Për më njerë. Me investu. Gupë që thujmë në shqepë. Gupë. Me qantë kërë shku, qantën me pare. Gupë që, jo. Banes. Kom blje dy banesa, në është ta për që kjo. Vesh një dy banesa që të? Në është ta që kjo. Në është ta kodë diqka të kështu të shka për vete, për shamën... Tesha. Po, një mjerë kom blje diqka, qështu tesha diqka. Tesha, tesha. Për shambull, një parë për në tolla i ke bërë një mjërë? Nuk sa Roberti që dhe njëta të regoj,
nimi, nëse telefonin mirë ki të se kom vjen 1300. Jo, ke vesh për vete do fol, jo, valla, shko te vazhdo se te kur telefonin po 1300 kur dulën tri, po edhe nimi herë kështu thonë e kom luni herë, para një 8 vjetë. Një loj basture, single është tina, 1.000 e fitova 500 edhe e kom lonë me qaka. Qysht ishtë tine 1.000 e fitova 500? 1.500, do më thonë, 1.000, 1.000 edhe 500 plus, vesh plus. Qysht e lujte? Kalu Sevilla Barcelona, edhe sëtë bile kalu që për koincidencë, edhe sëtë kalu Barcelona Sevilla. Qysht e ke lujt e kalu? E one e kom lu dësh, 1.5 e ka posë kvote, ndo më thonë, një kom shtimi 1.000 për 1.500. Dësht pas. E, sigur. E, sa u kujlu e atë rëgush? Tashmë se kom t'i dyshit nesh a najsa se ka kvote në matë mirë. A që të rejdo me që shukon duja. Ishtina 1.000 euro, edhe rësha pak me angë, se së shamsun, ashtu, se straj, po me një shak, hajdi për shtimi me laj, ishtim 1.000 dhona, edhe 1-0 Barcelona, 5-2, 2-0, 3-0, minuta e gjardhej, 3-0. Edhe po të ndrejten, thashon në sekqyri, ma, po dal pe festaj, po dal posht, në qytet. Isha të shqyqun, të një shak. Edhe dal posht, kur dal posht, të vinja sporti me kjerë, kur po vjen një mesaj, pesha, bujari. Thash, qka është kjo mesaj, kur e qyri, tha, 3-1. Ta thash, Adenanës, djali mirë, modest, modest, thash, e ko pos, dikush gol, apo dhe në thash, që shëqere pa shkandon, që zonë, dikush gol, tre shplëse, i salirë, që shëqere, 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 halo, mirë, se ku shu telefonin, mesajë tjetër, 3-2, thash, a bu dalë, mërë këtë shumë gucë, më unë, një mjerë, kumë shtje thiri, thash, a jebe normal, thash, që shumë gucë, atë në Pa shas zëti 3-2 është. A thote s'ku ka konë në dikush gol. Tek s'ka dit me rritë për njëshit në desh. Deri e shku të stadionin. Deri e shku të stadionin Barcelona sa? Jo, mërë i Barcelona stadionin ku me këqyr lojen. Kër i më shku të stadionin edhe 3 herë këmë thirë rrugës. U të që mos pëndryshën diqka. Kër shkova 3-2, i kështë edhe një 7 minuta më nëzinë zonë atë fundit. U kryu 3-2 edhe më bona beqës shtimë o kërë. Që kjo është dhe më dhonë bastore që i kështi 1.000 euro. Roberto, e a ki provu fatin në basore? Trenë kur se ka provu fatin, këtë futbolistët. Këtë e kam provu ka ti tre. E që shu, edhe gjuni futbol, edhe gjuni basore. A ke fitu basore? Qërë, qaj që ka fitu basore, më kone ishin mshel. Vesh në nështë ta këna fitu, se të na i kanë mshel tash. A nështë ta ju pse gjuni futbol, ju e dini mirë edhe futbol në gloj që shkë. Na këna menu që mund e dhe që dhu, na ma shumë dhe ja këna uqë. Se na thëmë, Barcelona shumë e fortë, dhe analizojmë shumë, do të me fitu. Dela tje konta, që është fëllet ju parës, e shëtjojnë. E lojën e juj, për shumë, kur keni me hi me lujt, a analizoni, a ta mërmeni, a thu, kina me fitu që të loj, a hin me më dyshje, a thu, kina me hu penin si dhe qysh, hajt vis të krymë. Në zakonisht hina gjëherë me fitu. Edhe sa herë... Edhe a fitoni gjëherë? Ja, së fitu gjëherë. Ta më puna me fitu gjëherë. Me fitu gjëherë, a tjetër shka me bo. Mës me fitu kur, një herë kina lujt me një kundështar të dëpt, edhe unë e dole në tabel, trenerë e rëdhëtën, Gjakov, Blerim Mulla u konë trenerë, Enxhe Mameti, edhe e shkujta 3-0 rezultat, tash, se sot uragani, tash, kom e hinë fush, këna me mytë këta. Tha trenerë, tha qërë, tha, veç sot asë përdi, kam janë gjitha, me kaltu kush lunë, kulunë. Kur u këthim 0-2 për ata, për kënë dështarët, një vjetë më ka përmenë uraganin mu. Robert, Dragushës, kom ja bo një pytje, ty kunder pytje ka me qembrit. Apo t'lyp najherë naj kush bërgj, Dragush? Apo i lypë najherë naj kujti bërgjë, Robert. Dragusha përgjigjet i pare, të i pyti. E mojten me në pytjen, më thuj si parës, cila ke pytja, cila ke pytja, cila të... Kërpo da i kemi i këpytës, cila ke, cila së shmiva. Kërmi, sti ka i këta, jo. Cila ke pytja, Robert. Unë e përpo dhe ti mojnë me. Apo t'lypë pare bërgjë nëjë kosh dragush. A që kjo ke pytja, unë të menu diqka të jetër modelizëm se kem të full marë. A që atë shumë, me të marë t'i koke. Që se të borgjë, jeshtë? Te borgjë, po, më thirin shokt, nashta jo shokt, po nashta do që veç më njojnë pak, edhe më lypin, po jo shumë. Kujt ju ke gjinë mas shumë ti? Shëshnis, do më thonë shëshnis që i kam pak ma shokt, po do shokt që i kam pak ma t'lartë, nuk i kam gjinë së straj, se nuk i desha mi këthejnë. Të rënë zamër për fulli drejtë, unë sinqertë edhe modest të burë, se... Dragush, cila është shumë a maj madhe që e ke dhonë bërqë? 2-3 milion. Sa? 5.000. A ti ka këthy në ko? Po, jo në ko, jo veç mi ka këthy. Kalëzëm tash, se në së përnanin. A ti ka këthy me fajde, a... A unë nalën kamerat, a? Po, unë nalën. Po, pe tani veç një 5. Po, i mure 7.500, a? Jo, 1.500 ma shumë, 6.500.
Ja dhej ka meni mjeta se ndroj gushës. Ke meni mjeta. Robert. Spelshej ka një mishin kërë. Mu ka një bëjqë, s'kom një dhonë. Po e di dhe. Këto atëm atë kjesht, kom një bëjqë. Sa ke një bëjqë mas shumë tjela të kosh? Të kosh që në të den i parenderur, nuk i dihet vjen puna për të kosh? Të... A ma qëtë letëve. A shumë, a? Do të me shkujtë shumë, do të me shkujtë e me... A i kilip dragushës në herë bërës? Ja. Ja, se largin e lasë, si bjen. Si bjen? Ska shumë, ja. Zakonisht, bërës kina lip kër klubis nga ka dhonë rogat. Kina med, se na zakonisht kina pas shumë probleme me roga, a ka mundësi me ma dhonë pak bërës dhe se ta marrë rogën. A më dhvogë, a më dhvogën që to... Dhe arë të dhe të sanë, të kësi. A më dhvogën që to në për klube, Robert? A më dhvogën e për klube që to mi u vënu rogat? Paj, dere para se mu pranu, po, ka ndodhë shumë. Na kanë vënu ka 7-8 mujë, ka një para se mu pranu ku? Në UEFA dhe në FIFA. Po, a? Mos nuk që nuk e shtë të lejtë. Edhe tash dohë, nuk e vënu një pytje, a ka ndodhë? 2-3 mujë. Po nuk e di dhe? Dosh me vetë, kasa se këni marë. Po, kasa mujë, kasa. Dere shtash i bune do pytje shumë mira për sport të amon e shtovë, po më që di që ka bulë kjo pytje më bështë. Nëse prejtë të parë dragushën, se është të apë që ka ka indishëm njëri. Ju indishëm, jo më pytje, që fa pytje për e bërë, a ka ndodhë, mos me ti e porët, që ka ka ndodhë. Sa ka ndodhë, të rishë. Dhe gjatë ka pak. Një dekade. Dhe gjatë ka pak. Dragushë dhe Robert, e di që keni marak me lujtë. Qka? Ta është pe lujna një lujtë, qëtë? Unë e po pështetë. Qëtë nejtë, jo me nga, s'keni nevoj mje, pëzor është ullu në lujna një lujtë. Luja e ka emrin Qyshetek. Qyshetek. Që me Robertin me rrë. A keni vidhë në herë në i top, ose në drejtë, në drejtë? Po. Dhe Robert, dhe ishtë ashtë në zona për t'johat të mirë. To për dhe ndresa? Ke vjedh. Me vjedh. Ke vjedh? Po. Dragush, se si hapë leshe, qështë ka përshmina Robert? Lëpë klub dres, po ma lipin publiko, po ma lipin familja, s'ko. S'ko? Ko, ko. Ko, ko, e marrë vetë? E topin shumë shefe. Topin e gjyta jashtë ashtë. E pëcite kështë. Po, njënë e delë. Gjallit tjeza se tha delë prit, e? Prit ke njeri atje. Aaa, do e këjtë super plan pas ka pos. Kur diqa une me dres të klubit, tani dhe qënë ku e morë ti. Ma dhe ma kanë dhënë, të është. Ma kanë dhënë dresë, që akëm bodhë rratë vetit. Dragush? Ja, ti i ki blej krejt, ka një mjaro. Ja, ba, afre moqi që i ka blej. Ha, Dragush? Me një dikush me nëmë për një me. Morë mu s'pa qëtë këtë zuë se me në nxinja që i kam borë shumë. Ja, morë me të nëzohën të vjetë. A ke vjetë, Dragush? Nësë mikë për kujtjes. Kërë e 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 kërë. Dhe me kësë kom posë faja të herë. Që ke me e të fundë diqka për ljurë. Garanti e ke vjetë gullën komplet. Ja, po ke të fundë diqka marë të qatase. Që. Kem të fullë edhe këta dy përdhune të kem të fullë që ka marrë një pyjtë që i vune. Pas ke vjetë të edhe ma shumë se gollën, dhe jetu ikë fartë, e ke kapat atarën, jo, kështu ata fushë e që është e... Kjo e përmeni drejtë, këtu në ashtë avë në mund, na i drejtë së më kujtuat që të bashkë sakë se po të rëgoj drejtën, atër edhe me vjetë drejtë sa s'kena mujtë fartë, se një por drejtë sa i kena posë për asyve. E tash... Pa qysh ke mujtë me jaja s'pësinit... Më vonët kur? Në cilën fozë ose kur? Po thur Lojën e fundit, javë kina folë dresat, edhe pse nga ka thonë klubi, mi këthy dresat, se atër s'ka posë fërë mundësimi dhe. E qashtone se kom këthy, kom shtë qëmë në dhe dhe një dresat. E une shambull ja kom folë edhe nga i shokët, do fonsat që kam posë qepë nga posë, edhe pse ju në konë të pak të atër se, pak kina t'ju korë, pak me konë me thonë fanë si dikuj nga i, a vëdem pak kjo korë dhe ranë shqiptorve, po i kina posë, do edhe që aty një kina mundësu shambull nga i dres Ja, s'ka që një pas që me vjetë. Vesh pilikachen. Cili ka qenë udhëtimi ma këtë që e kini bukë, kështët ma i panevejshëm. Ti i kini rapish më në përjit. Unë që i këmë rapish më nuk u konë këtë, po du me thonë po që i këmë rapish më që kina shku që ashtu, nga kanë thonë në klub në 2003 në atëherë për herë, po ako kina shku më përgatitje në Turqi, në Antalja. Edhe thonë, apo dëni me shku me aeroplan, nëse shkojmë, du të me pagu pak na për gjepet. Nëse shkojmë me autobus, pagun klubi. Na vendosëm me autobus, 500 herë këmë rapishmanë. Ma këtë, që kena shku që të erdej në Antalja, me autobus. 8 herë më kanë dorë flokët dhe më kanë rapë. Ja, ti këke i hekë, blam. Ti këke i hekë. Ti Dragush? Për uthime.
çka janë këtu zimët? Çka pi haram pyetje? Çaj bien, andej vështrej apo? Që se shko më lart. Jo, është e vërtetë që me autobus shkova me një me Keptamen në turner në Gjermani në Weiblingen të ofrë. Vetë që e keni bu. Ju me klub. Po po, vetë, edhe unë më kam atë në autobus. Vetë. Te vesh Shofer në kom, ti shoferi kom. Ti je në kom mbrapa. Me kërc si shku kërkon. Jo, për çaf, për çaf, për çaf, për çaf, do aty na shku mën tonel për çaf, po 27 orë, kom u thu, dy herë më dal pi autobusit ka 20 minuta sa e peshën cigaren tjetër, se unë se pionë urrej cigaren. Edhe kom net ulëm, besoni që kur jam shku te shtëpia 2 ditë i pim jam kon. I pim. Ku shkove në shtëpi? Te te vllon Gjermani. Ku ke ulën o vllaç që u pini? Në karrik. Karrik, karrik. Po. Ma thash, mos i ul dikon ndaj burrat alkoolit, që ku ke pi. Jo, jo, po pa lëviz, edhe në me, me autobus është diçka, më ne mosht, në është, më në përveti edhe sot me uthu, kom që veç me kjarë me mujtë, me pos kjarë. Po nuk po kje më vlo që atë problem. Që më në më nëzhe problemi. Qa po më dhimë. Më nëzhe problemi më atarë. Në më atarë më nëzhe problemi. Po porës të e kumë blitë dy banesa, e kumë blitë tash. Po që atë detarë si në shku porët e banesa, atë me qka me blitë kjerë. E ka shqitë motorin ka blitë banesa. Cili ka qenë shpenzimi maj pa nevejshmë që e keni bu? Përveç atë në dy banesa dhe ato. Robert? Roberto, s'po shpenzoj, ka kë? Po jo, me posën e shpenzoj, po s'kam. Që e kumë ble një kërë. Më kanë lutë mësë me ble qatë kërë, e kumë ble mas një muje më ka përishë. Ti më së nga shqiptarë, se ta bojmë bajatë. Po me qështë, ndikohë në ka pak. Ndikohë është ka pak. Dragush? Ja, të s'po guzeja s'me full, tarë se më akë një qërë. Ja, ta shpallë, ja, ta shpallë. U bona marak me ble një kërë të mirë. Se marak le pak në kjerë, edhe... Qfare e ki për momentin, fal? Marak le në kjerë, marak le në kjerë, ne... Marak le në shpore, në shpia... Dof, 7.5, që është një pak para tjetë që diqka 2 minuta... Gof, shtatsh? 7.5, pithojnë, me demek digitale, që është, po, që është e pithojnë, s'po di, po, që është e ma kod, diqka është, këtë po e thamë, së nja buna qefin vetit, po, kjerë të shtrajt, s'kem nevoj me blinë Kosovë, se z Isha në gjendje 5-6 mjera me ma lirë veç me shqit, po kësh me ta shqit, nasi nga trektore, vlatë kjerëm, nga qyrë nga i tëmë në rrëmë. Për bëmirësia, po të ragush? Nga i fejnë, e fejnë tani edhe ashtë për bëmirësi që po të që vëllë. A po, e shqit e për heker? Në të manë. E po, një kjerë e kumë ble pak ma atë shtrajt, edhe i kumë rapi shmanë pëse e kumë pas ble, edhe pëse ja kumë po qefin vetit, edhe në fundë më dullë super mirë. Do më dhone shita ma shtrajt, po që ato 6 mujshin e fundit, 6 mujshin e fundit për ju të regoj drejt, kjerë knasha kërëpsha, po si shdrëpsha për kjerët, mone mon veke. Pse? Pse, vlo, rëkja e bërë aty, e disha se e këm ble, mi posi që ato porën gjep, mi shti dikun. Mi shti bastore. Bastore, në Barcelon. Po më gjeni nati që dragusha, a e dhe që, që. Ting, ragongo. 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 Kalzaj që 10 minuta shtesë nga me futbol. Nga dhe të njësira. Ljojnë shtesë. Minuta shtesë. Ja, e kena kry minuta shtesë. U kry me minuta shtesë, jem këqërë vërë. I hongre minuta shtesë, të bëja së kuptej e po kuptej. E shabdit e lojnë kërë. Ja, këto na në këshesin, na minuta ti kena të shajt, nuk blena në këshesin. Bastore nuk e lujna emisionin, kështë që e ka përfundu. Ju falenderim shumë që ishit pjesë studios dhe emisionit pak pa thënatën e mirë, që është për më këshirë besatë. Flokte tua. Po, flokte mija. Dëtë më atë mirët nga të ne. Dëna me falenderu a Boja Hair Studio që më bënë mundi ka gjbukur. Thank you, Abby. Dragush dhe Robert, falimderit shumë që ishit në studion tonë, për një me nësollet pak freski, se me siguri jeni mësu në për studio të shku analizat futbolit, gjithmonë serios, serios. Për një me e ti që ki qef, se ti edhe i e sharmë, edhe qërë qërë veshësh, ki nevoj me shku në misione pak si baba dimër, do, për të nguci, se nguci, une për të thëmë ty që me një këtë qeni. Me ditë kërë, falimderit mas mori për ftesën, u kënoa qëmë, so këmë keshë sot, nështë ta një 3 ditë s'kisha keshë, falimderit shumë, me të vërtit kënaqësi, ju këqyrëm me familje, do më thonë edhe emisionin e juve, për ndryshe, one personalisht, ju këqyrë edhe juve dhe pak një emision që e kene pak me turbo, diçka të lava që e kene, edhe ato e këqyrëm, me të vërtit jeni të më rekvëllushëm si artista, ju përgëzoj për gjithë qka, edhe falimderit për sonte që nga kniftu, a njerëzit që nga shqyqojnë, mos menojnë që është për një mes e kita i gorë këmbu.
Ce ato 1000 euro pasore që ke luaj. Si ka luaj, shqiat nuk e ka. Po çu do vjen diçka me to. O, çish po mund not. Nuk ka u çat lan, dragush. Besam. Mirë, falenderoj shumë, ju falenderoj në anëjare. Shikues të nderuar, këto edhe erdhi fundi i emisionit ton pak pa thënë natën e mirë. Shihemi në të njëjtën kohë nesër në orën 22:30. Natën e mirë.